Reshjet e dëbërës kanë përfshirë të gjitha zonat malore të qarkut të Korçës. Reshjet me intensitet më të lartë kanë qenë në lartësitë mbi 1000 metër si në Dardh, Voskopoj, Vithkuq e Qafqar. Trashësia e dëbërës në qafën e mashkullorës në njësinë administrative të Vithkuqit, vende-vende nga era e fortë, ka trashësi të shkuar deri në 50 cm, ndërsa në shtyll, trashësia e dëbërës është 10 cm. Nga shtylla në Panarit, rruga është e hapur bejnë me di burimet zyrtare nga ana e ndërmarrjes së shërbimeve të bashkisë në bashkëpunim me TAP-in. Të njëjtat burime thanë se kalimi është pa probleme edhe në qafën e Qarrit, por edhe në fshatrat turistik të Dardhës.